Mirëmbrëma të nderuar televizionistë, ja ku jemi sërish së bashku në studion Adria Sport. Sot do të flasim për basketbollin, për disiplinën mjaft të rëndësishme. Kemi të ftuar këtu në studio pjesëtar të ekipit të skuadrës së Teuta Basket këtu në Durrës, e cila po bën një prezantim të shkëlqyer për gjatë këtij sezoni, ndonse vitë rishtazi në Superligën Shqiptare. Të ftuar sot në studio për të diskutuar rreth situatës në të cilën ndodhet klubi Durrësak. Ne kemi të ftuar trajnerin e skuadrës së Teutës, zotin Niko Milatović. Zotin Niko, përshëndetje mbi bisedën në studion tonë. Dhe tre lojtarë të skuadrës së Teutës, tre lojtarë mjaft të rëndësishëm, jo se pjesa tjetër e skuadrës nuk janë të rëndësishëm, por gjithsesi janë ata që janë prezente sot në këtë studio. Është pikërisht Niko Thana, Niko Mirserdhe. Kështu gjeta, Bruno. Është Bruno Daliu, i cili vjen për herë të parë në studion tonë, dhe Kristi Korea, i cili vjen për të disa të njerë. Mirë se ju kam sot në studio. Atëherë do ta fillojmë me zotin Niko, me trajnerin e skuadrës Teutës, me një pyetje të drejtë për drejtë, pasi ai ka ardhur vetëm për gjatë fazës së dytë të sezonit të basketbollit, pasi gjatë pjesë së parë të kampionatit skuadra e Teutës u drejtuan nga një tjetër trajner, u drejtuan nga trajneri Xhelal Kalaja, i cili u largua për gjatë pjesës së mbetur sezonit, dhe vendin e tij e zuri pikërisht Malazezi Milatović, të cilin sot e kemi në studio. Mister, si është situata në kampin Durrësak në prag të një ndeshje shumë të rëndësishme siç është ajo e Vllaznisë? How is the situation on the team before the important match against the Vllaznia team? I say it is very good. Two matches have how I go in Durrës, and two matches and is doing is very good job. This is new team who is have new philosophy. Everything and player is working is very nice, is go up everything. This is moment I think this have big chance for win and Vllaznia, but this have Vllaznia is very good team. Is important why and play and match and Durrës. Things and is much public is go this is match and is have chance and win. Po Bruno, sepse do të jetë Bruno i cili do të përkthej, sepse trajneri është i huaj dhe për këtë shkak është Bruno sot i cili do të jetë prezant të ketë mirësjellën në shërbim sot. Po Bruno, thotë situata është e mirë, lojtarët po bëjnë gjërat që un po i them. Është një ekip krejt tjetër nga ai sezoni i parë, me një mentalitet dhe me një filozofi të re. Ndeshjen e Vllaznisë do shkojmë me pretendime për ta fituar, sepse dhe duam dhe mbështetjen e publikut që të vitë të shofi, sepse është krijuar një ekip me potencialin për të fituar këtë ndeshje dhe për të pretenduar në kampionat. Teuta ndodhet në vendin e 17, një tjetër pyetje për Misterin, në vendin e 4 me 17 pikë pas Vllaznisë dhe prapa lë Flamurtarin dhe Partizanin. Cili do të jetë objektivi kryesor i skuadrës Teutës për gjatë këtij sezoni? Teuta is in the fourth place behind the Kamza, Tirana, Vllaznia, and it's ahead of Partizani. What would be the major objective of the team this season, following the rest of the year, the rest of the season? Yes, this is have is a bad situation for go up. This is situation and realis. This is and for position. But I think. This is team is have potential. Very important for us. This is match. Everything is play is better, and form is good. Temper form for playoff. Po thot, është situatë pak e vështirë për të ngjitur në renditje për shkak të pjesës së parë të sezonit. Po ne po përpiqemi që çdo ndeshje të përmirësohemi dhe ta përmirësojmë dhe veten tonë dhe nivelin e lojës tonë. Dhe përgjatë këtyre përmirësimeve mendojmë që deri në fund të sezonit të kemi pretendime, domethënë për play-offin dhe për finalet. Niko, si ju dhe jeni plagosur pak vetë apo jo? Ka këto tër vite i fort. Si e shikoni jetën e skuadrës deri në këto momente? Ne po punojmë seriozisht ditë për ditë,
dhe besojmë edhe me trajnerin e ri, që në kalon mentalitetin dhe eksperiencën që ka, që do arrim diçka. Edhe për titullin kampion, pse jo, elementet i kemi. Mi po, skuadra do dhe tashmë në bëndin e 4 dhe është një përmendimi tim, paktën është një curi e mirë deri në këto momente, duke marrë parasysh faktin që vjen nga një kategori më poshtë apo. Shiko, ekipi nga vjet deri si vjet ka qenë pa eksperiencë. Sigurisht, edhe kjo. Tashim afrimet e reja, domethënë derisa të lidhet ekipi dhe trajneri i qerë tash, po besoj se humjet e fazës së parë kanë ndikuar për këtë gjë. Po besoj se fazën e dytë do jetë akoma më mirë për ne. Kemi shanse të fitojmë edhe neshën që vjen me Shkodrën Tumrena, edhe gjithë neshët e tjera. Skuadra si mungon të një pesh për gjatë pjesë së parë të sezonit, le të themi. Tashmë që ka ardhur Bruno, është stabilizuar situata në këtë sektor? Po, vashë edhe Bruno, po lidhet me ekipin, kështu që do jetë akoma më mirë për ekipin. Ndikoi edhe pozicioni 5, domethënë që na mungonte për shumë sulme të humbura, le të themi. Por besoj se tash do jetë më mirë. Bruno, sa jeni ambientuar në skuadrën e tuaj, në skuadrën tuaj të re, sepse ti ke vite që luan kampionatin kombëtar të basketbollit. Po, tani un kam një muaj, rreth një muaj më pak që stërvitem me ekipin e Teutës. Kam gjetur një klim miqësor dhe mikpritëse nga bashkëtarët e mi. Nuk është krijuar akoma ende ai grupi që duhet krijohet. Domethënë dhe besoj që në me kalimin e kohës nga ndeshja ndeshje do krijohet dhe do mblidhet si grup që të pretendojnë. Do konsolidohet më shumë, po. Po, deri tani stërvitja ka qenë profesionale nga ana trajnerit dhe nga ana bashkëtarëve të mi dhe besoj që me këtë stërvitje dhe me këtë djerë si po derdhin parket ditë për ditë aty, është diçka që gjithve në shtymë për të arritur objektivet maksimale, që është titulli kampion këtë vit. Bruno, ju keni ardhur nga Amerika, nga Shëbaja, sepse keni luatur për disa sezonat në Shëba. Si është në raport me Shqipërinë? Duke i prekur të dy këto realitete? Janë dy realitete komplet të ndryshme. Domethënë, janë dy botë komplet të tjera. Aty janë gjitha kushtet, ndërsa këtu kushtet janë më minimale. Përsa i përket stërvitjes dhe gjithë pjesës tjetër. Por me këto kushte minimale do japim maksimumin. Se fundi e fundit këtu shumë pak lojtar ka që bëjnë këtë punë për lek dhe shumica e bëjnë për pasionin që kanë ndaj sportit. I përbush federata ato pritshmërit që ju që ndoshta një në Amerikë është më ndryshe? Unë kam disa vite që luaj në Shqipëri dhe deri tani s'kam parë. Pra, është ai kujt ajo vëmendja, i kushtohet ajo vëmendja siç i kushtohet dhe në SBA? Jo. Kjo ishte qëllimi i pyetjes. Jo, nuk është federata, ka vështirësitë vetë dhe ajo kuptohet, e ke parasysh sepse leku është tym përpara një gjë. Ne jemi një vend i varfër në këtë aspekt, përpasoj ndodhin edhe të tjilë situata. Përpasoj nuk është vetëm faj federatës, është faj që nuk dihet, ka ngelur jetim se i kujtë është. Mos do që është edhe paka i faj i menagjer likut? Nuk është puna menagjer likut, më shumë se sa nuk është vetëm problemi sportit, se kështu sportit dhe shumë gjëra tjere janë lënë në hares. Do më thënë Shqipëria është, tani i përmbajt vetëm një kulturë në ndërtimi pallatesh. Dhe gjithçka e ka lënë në arrest tjetër përveç tyre, se s'është vetëm problemi basketbollit ose sportit, është problemi gjithë përveç futbollit që ka pak shikueshmëri më shumë dhe pak ndjekje më shumë nga tifozët e Shqipërisë, gjithë aspektet e tjera janë lënë mbrapa. Janë nivellet minimale që lënë për dëshiruar. Po. Kristi, ti ndoshta je edhe lojtari më i vjetër në skuadrës për jo për moshë, po për viteve që ke luatur aty, sepse ke luatur edhe sezonet e shkuara, po ja. Në fakt, ky është vetëm viti i dytë me ekipin e parë. Kam qenë pjesë e parë. Ekipin e parë, po i ka qenë pjesë e skuadrës zinxhire që nga pjesa e rive dhe kalimi direkt. Po ke qenë edhe vjet në... Po. Kam qenë pjesë edhe ekipit vjet. Në kategorinë e parë. Që ka ngritjen në superior, po. Kjo ishte ideja, të supozoj. Si e shikon skuadrën? Skuadra... Nga dita që ke hyrë le të themi dhe deri këto momente, po pa... Do të flasim më pas për situatën aktuale në cilin ndodhet klubi Dursak. Skuadra ka një rritje shumë të mirë, edhe fal punës së trajnerit. Kemi një ngritje dita ditës, jemi duke punuar me profesionalizëm. Edhe kjo na ka bërë që të ecim përpara.
Ka që kjo dhe pjesë në shkuar në po? Edhe në të shkuar në kemi punuar gjdo dit edhe me profesionalizm, por kushtet nuk kanë qenë të një lojta, lojtarë nuk kanë qenë të njëjtë, edhe kemi pasur më shumë vështirësi. Vjetë kemi pasur edhe probleme si gjdijet, edhe vështirësit kanë qenë më të mëdha. Si vjetë jemi më të qetë edhe punojmë më ndirëshëm. Po përsa i përket parketit, dhe të kemi tapetit që ju luani, e kam fjallin për furat të qinë, vetë për katër kënçin, jo për pjesë të tjera materiale. Sezoni shkuar ka qenë më i vështira, po është ky sezon më shumë përgjithsi? Çdo sezon ka sfidat e veta. Sfida e vjetshme ishte që të kalon në kategorinë superiore. Arritëm qëllimit. Si vjet është që të paraqitemi sa më mirë në play-off, pse jo të dalim edhe në një pozicion të mirë në fund fare. Kam një tjetër pyetje për misterin. Lutem Bruno, do të më përkthesh sërish pak. Çfarë rëndësie ka dhënë ndeshës me Vllaznin? Duke marrë parasysh faktin që është një ndër skuadrat pretendente në kampionatin kombëtar. He asks, so what importance have you given the match against Vllaznia, taking into consideration that he's one of the most elite teams in the Albanian Championship? Da, very important, and the player and go and start a match and how I'm thinks and win. And first, this is team, Shkodra is very good, but not as good is enough and win, and this is team endurance, I think. Shumë e rëndësishme për lojtarë që të kemë mentalitetin që të shkojnë fush dhe që të fitojnë ndeshin. Po, Shkodra është ekip shumë i mirë, thot, po nuk është e ekip i mirë sa që të fitojnë Endurës. Why things not in chance and win? This is moment in my teams, Endurës, is good for. Mendoj që nuk ka shanse të fitoj këtu, sepse forma ekipit tim këtu Endurës për momentin është shumë e mirë. Everything in players, I think, is have good feelings. Çdo lojtar, domethënë, që shoh ka ndjenja të mira me pozitivitet dhe është ka uri për fitore. Do të jetë gjithë skuadra në dispozicion, le të themi, gjithë kohë gjetje është në dispozicion për këtë përballje. Will all the players be able to play in this game? Like, will you be able to use all the players that you need to use? Yes, in the game? Yes, I give you, I need and give chance everything in player, but this is specifically match and this is Vllaznia. I have philosophy and match play and 8 and maximum and 9 player. Duhet t'i jap shancin gjithë lojtarëve për të luajtur, por kjo është një ndeshje e vështirë dhe mendoj që në këtë lojë do luaj 7 deri në 8 lojtarë. But everything 8 and 9 player and change. This is match, not same player. Nëse edhe 8 dhe 9, po janë lojtarë që të ndrohen me njëri tjetërin gjatë kësaj ndeshje, për vetë faktit që është ndeshje vështirë, do t'jenë po të njëtë lojtarë në fushë. This team is have 13 players. Ky ekipi Vllaznisë everything in practice. Ka 13 lojtarë, thot. This 13 player who is not and is ready for this is match, is have chance and start and 5, this is next match. Më falë që po fletë për ekipin tonë. Ekipi jonë ka 13 lojtarë, thot, dhe të gjithë e kanë shancin që të luajnë në lojë, thot. Dhe të gjithë e kanë shancin për të qenë pesë. This is the Vllaznia team or our team, thot? This is Durrës team. No, për ekipin tonë. Mister, si ju duket kampionati kombëtar i basketbollit tonë në Shqipëri? Çfarë niveli ka? How do you rate the level of competition in the Albanian Championship? Compared to the other players, what is your opinion of it and Albanian basketball overall? I think it's not as bad. Not as bad. I think it's have good. But what is problem? I think it's problem and relation and the player for practice. Nuk mendoj se është i keq, thot, mendoj se është i mirë, po problemi është marrëdhënia që kanë lojtarët me stërvitjen. Everything and player is need impossible to practice one day. Është problemi që është e pamundur për lojtarët që të bëjnë dy stërvitje në ditë, sepse shumica e ekipeve, siç dihet në Shqipëri, mos them gjitha bëjnë një stërvitje në ditë. What is very important, everything in player is better player.
çfarë është e rëndësishme për nitarës që të përmirësohet dita ditës? This is problem and basketball Albanian is not his have bigger money. Problemi është që nuk ka më shumë lekë tek basketbolli këtu në Shqipëri. Everything is player and who is finishing school, working second job. Gjithë lojtarët ose janë në shkollë ose edhe po punojnë punë dhe po shërbejnë në të njëjtën kohë. And is only is have one practice. Dhe kam vetëm një shërbim në ditë. Mund quhet sport elitarke? Could this be called an elite sport with things as they are? Yeah. Sport profesionistësh. Like a professional sport? Yes, like this is the first Liga and Albanian championships. Kjo është liga e parë, kështu që po mund quhet. Is have talent and player. Ja. Ka talent dhe lojtar. Dakord, në këtë aspekt po, në aspektin e nivelit të përgjithshëm isha. In this aspect, what about an overall aspect compared to other countries, he said? Other përshtrimin e ti. I say, why not is, not and say is very good. Why not is have player and one practice not enough? Unë po I them thotë që talenti nuk mungon, po një shërbitje nuk është e mjaftueshme për të arritur në atë nivel në arenën ndërkombëtare. For professional basketball. Për një basketbollist profesionist. This is player, this is team is have good everything. Ky ekipi që kemi ne I ka të gjitha të mirat. But you not have. Po ajo që s'kemi thotë. Tactically, physically, individually, player not is go is how and Spine and Montenegro and Serbia and nuk ka përmirësim tekniko-taknik dhe individual siç janë përmirësimin në vendet e tjera të botës, duke qenë se bëjnë stërvitje mbi ditë dhe stërvitje mbas ditë dhe kanë mënyrën të heqin ato mangësitë me kalimin e kohës dhe me punë. Dhe të përmirësohen ditë ditës. Mund punë. This is player, this is country is everything is have practice 6 and 7 hours every day. Lojtarët në shtetet e tjera stërviten ditë për ditë 6 deri në 7 orë në ditë. But I say this is working is very good job. This is my team in Durres. This is my team in Durres. This is I two months ago is very up is. Po big. Unë po them që ky ekip që ka marrë përsipër në Durres, ekipi im ditë ditës po rrit nivelin e tij. Everything in moment, individual condition, tactically, and what you imported this is new team, team who is played how one, not a how 12 player. Okay, kondicionin individual, kondicionin taktik, thot, edhe formën fizike, po e më rëndësishmja, thot, që është që nuk po luajnë më si kur janë 12 veta, po luajnë si një. Kjo është ajo unifikimi grupit, të temi. Fruma e grupit është pozitive në skuadra. Po. Ja. Niko, si e shef përbadhe me Vllaznin? Fituat me Flamurtarin, fituat shumë bindshëm, me një lojë të shkëlqyer. Tash po kemi një skuadër tjetër realisht përballë apo jo? Po, është. Normalisht është ekip Vllaznia, e cila ekip më fort, më I mbledhur nga pikë Partizanin apo jo? Po. Është ekip më I fort. Më I mbledhur, ne po përgatitemi ditë pas ditës dhe besoj do jemi mjaft konkurrent për Vllaznin. Mos them që këtu besoj që do fitojmë. Ka kontingentin e nevojshëm të uta për ta përballuar le të themi sepse ajo është një skuadër me konsoliduar sepse ka vite në kampionat në Superligë. Ka vite. Ka lojtarë që kanë vite që luajnë bashkë atje. Po, kjo është edhe ideja sepse ju jeni një skuadër që le të themi rish tas para shumë. Po. Po besoj që me punën që bëhet me ekipin ton edhe me seriozitetin, besoj se mund të arrijmë ta mundim Vllaznin. Jo vetëm këtu, po edhe në shtëpi. Bruno, si që ta më pak pari keni luajtur për disa vite atje, ku keni studuar në Amerika, po ja. Po. Basketbolli në tërsi në Amerikë është një sport I cili është dashamirës për të gjithë dhe popullatën? Është... Apo është le themi me krajina dhe me qytetë? Jo, është dashamirës për të gjithë popullatën, po... është një sport, se për të ndërpresë, është një sport I cili është mjafti përhapur ka përshtypjen. Po, është mjafti përhapur dhe është një mënyrë jetese, domethënë për lojtarët që luajnë atë sport, atë që vendosen të dedikohen atë sporti, është një mënyrë jetese si të përmirëson jetën e vet. Un kam një ish bashkëlojtarin tim që luan në NBA tani me ekipin e Houston Rockets, e ka emrin George Smith. Në momentin që në një turne mori trofeun e vendit dytë,
siç e po mori trofeun që kishte numrin 2, ja mori ja fali një kalamani aty në rrugë, e tha egzoft. Edhe kur e pyetën mediat pastaj pse e bëre këtë gjë, i tha i mat tha që kur isha 5 vjeç, më ka thënë kështu, qofse deli dyti, zese i funit. Kështu që është mentaliteti që kanë për sportin që sakrifikojnë dhe duan të jenë gjithmonë të parë në gjithçka. Është mënyrë jetese për ata, domethënë jetojnë me atë, flejnë gjumë me atë, apo zgjohen me ëndrrën për të shkuar dhe për të avancuar përpara në sport. Janë të dashuruar pak a shumë. Janë të dashuruar. Po dhe sportet e tjera ata nuk është se disiplinat e tjera i lejnë jashtë fokusit. Jo, në përgjithësi në Amerikë, nëse je sportist, domethënë je i respektuar dhe i nderuar nga gjitha anët, domethënë dhe japin shumë vëmendje sportit, sepse e kanë kuptuar dhe ata që sportet mban dhe larg nga vese tek qija. Shofim kushtet tani këtu në Shqipëri që shumica e trimve rrinë onë për kafe, onë për baste. Ndërkohë që sportistët përveç se kanë një trup më të mirë, kanë edhe një fizik shumë më të mirë. Po mban larg nga veset, mban fizikët, mban dhe fizikun që ta mban në formë. Kurse një sportist, e ke parasysh, është sakrificë të bësh sport. Këtu në Shqipëri është sakrificë dyfisht të bësh sport, sepse pse është sakrificë këtu në Shqipëri? Këtu në Shqipëri është sakrificë sepse shumica e lojtarëve rrogat që marrin nuk i dalin as për ilaç rrogash. Shumica e lojtarëve. Tani s'po them për të gjithë, e ke parasysh se ka lojtarë ndryshëm, po është sakrificë sepse ti më njanohesh nga shoqëria. Do të thënë ke shoqërinë e sportit normalisht, po nuk ke ato shoqëritë ose ato hapësirat për dal kur duash. Sigurisht. Një jetë disi më private. Është një jetë që kërkon disiplinë. Do të thënë, dhe një jetë që kërkon disiplinë të privon nga disa gjëra, po ndërkohë fiton gjëra të tjera. Unë zëta ndroje kur, dhe më thënë, jetën time si sportis, dhe së më të imaginoje do të pas sportin. Ju them drejtë, mu sportin kam bërë njëri, sepse para se të futesha në sport, nuk e pasysh isha si njëri në drojtur, e ke pasysh asë shoqëri nuk isha shumë, asë njërës me ziflis, e kështë i momenti që fillova sportin, fitova dhe një shoqëri, fitova dhe vetë besim, fitova shumë gjëra nga në këtë sport. Fitova shkollën që e bërëja shtetit, që s'mund kisha kur mund si të bëja pa luajtur këtë sport. Qa të kujtojt në një histori në shtetet e bashkuara? Do kisha, kam shumë historia, të e vrasë shtja filloj, nuk... Që të kam bërë baki paka shumë edhe këtu, edhe për të krasuar pak realitetet dhe shumë të tepër. Po, ja të marrën këtë pjesën e ushqimit, për shumë. Po. Aty, edhe ushqimit, do më thëmë, në shkënë për shkolla, bazohet tek sportet që duan shkolla. Në ekipi basketbolit më stërvitje gjithë gjithë sezonit. Dhe gjithë gjithë sezonit rritet masa muskulare dhe atletikisht i mirë përgatitur. Cheerleadersat e ekipit bëjnë stërvitje vetëm gjatë fazës së parë të sezonit dhe momenti që mbaron sezoni basketbolit nuk mundin më stërvitje. Duke qenë se ushqimi kishte protein, ne ishim në gjithë formë se vazhdonin stërvitjen e ngrishin pesha kurse ato shëndosheshin gjithë më shumë. Kështu që në fund sezonit ato mund vinin fibër fillim sezonit, në fund sezonit ishin gjithë mbi peshë. Kështu që këtu cheerleader sa s'ka fare, po është një histori për qeshu, do më të thëmë. Ajë sa po, për qeshu, po kuptohet sa seriosisht e marrin ata sportin. Dersa edhe ushqimet kanë suplemente minerale për lojtarët. Këtë gjë vitamina, proteina, ndërkohë që një njitha gjë, këtu nuk dole një të gjë. Jo, jo, jo. Këtu a se cili në shpit në vetë, apo jo? Po se cili në shpit vetë, po nuk është e ka një dietë, do më në base mund të kishte diçka që lojtarët e kombëtares të kishin një të ardhur të veçantë për ushqim ose diçka, por këtu kombëtare sapo është rifutur, ka 4 vjet që ka munguar sepse është hequr. Kështu që këtë vit është viti i parë që po rimlidhet mbas 4 vjetësh. Po, një skandal i vërtetë që. Skandal i vërtetë. Kristi është një prej lojtarëve të grupit të kombëtares vazhdimisht apo jo Kristi? Po. Si është situata aty lart? Situata nuk është keqë, të me thënë, kemi dy vjetë që mblidhemi me kombëtare dhe kemi përmjërsim nga vitin në vit dhe shpresojmë që vazhdojmë kemi rritje. Vi lojtarë, ofrojnë lojtarë të rrinë të temi në skuadër? Apo paka shumë është stabilizuar ajo, ai grupi, ai kontingenti? Paka shumë është i njëti grup lojtarë, njihemi me njëri tjetër se kemi disa vite që luajmë bashkë, por ka dhe lojtarë që vinë nga shtetet e tjera dhe provohen. Disa mund të vazhdojnë të jenë pjesë e ekipit, disa nuk arrin dot. Ai që nuk kalon provat, po. Është pamundur sepse Mister,
Si ju mbush mendja për të ardhur në Shqipëri? Coach, how did you make up your mind to come to Albania? What made you come? Duke marrë parasysh faktin se Niko është një shlojtar i bashkimit sovjetik në Mosgaboja, boja. Why I am going to Albania? Yes. I have answer for everything, but this is not as good. First I'm going to Albania after 3 years. I'm going to live in Shqiprimës 3 years. My friends in Tafla are going to call me and help in the Albanian Federation. Shoku im Ilir Tafla e mori në telefon dhe tha, më duhet ndihma jote për ndihmuar Federatën Shqiptare të Basketbollit. Working in the Albanian selection under 16. Për të punuar për seleksionin e kombëtares për moshat në 16 vjeç. First practice I am go. Stërvitje e parë që kam bërë. I say, what you doing guy here? Thash, pyeta vetën, çfarë po bëj këtu? After 3 months and the championship finish B division. Mbasi mbaruan kampionatin në divizionin B që kisha për ekipën. My team is have 4 winners. Ekipi im kishte 4 fitore. Kontare jo. 16. Why? Pse? This is generation and Albanian and guys. Është një gjenerat lojtarësh në Shqipëri. Say me how and I look after 35 years. Më pyetën mua si do të dukem ne mbas 35 vjetësh. Albanian guys is have good relation, very is good respect for practice. Lojtarët shqiptar kanë relacion të mirë dhe respekt shumë për stërvitje. Needed practice. I duhet stërvitje. Respect and professor. Respektojmë profesorët e tyre, trajnerët. After everything and practice, everything and player and say me thank you. Pas çdo stërvitje mbaronte, çdo lojtar më thonte faleminderit. This is problem in Europe. Ky është problem tani në Evropë. There is here is bigger talent. Ku ke talent shumë më të madh. This is player not as good in practice, why and only is important and second, not and here. Po lojtarët nuk e vrasin mendjen shumë për stërvitjen dhe gjërat që janë të rëndësishme. And I am answer why. Yesterday Niko is questioned me, do you, I am free today and practice in morning in individual. Dje Niko më pyeti që sa je i lirë sot që të vinë në mëngjes për stërvitje individuale. Very important. Është gjë e rëndësishme kjo që të dëshiroj lojtari. Why I say, this is Albanian guys is need and school and basketball. Unë mendoj që lojtarë shqiptarë ka nevojë për një shkollë basketbolli. I is much like in basketball. Më pëlqen shumë basketbolli. He is very happy why and is help everything and player is go up is go. Dhe ndihem shumë mirë sot kur ndihmoj një lojtar të përmirësohet dita ditës dhe të bëhet aq i mirë sa të mundet. I need in basketball and Albanian this is go up is much up is have chance is go up but say a little better and help federation and the little sponsor, why say, and money and problem, not is big money. Only need and player do you have is chance and is have to practice. Unë mendoj që avash lojtarët dhe ka marrë këtu për ndihmuar lojtarët dhe federatën dhe pse po them që nuk duhet shumë para, duhet aq para sa që lojtarit ta bëjë atë stërvitjen dy herë në ditë, domethënë mos ketë impenjime të tjera, bravo. Impenjime të tjera ose punë të dytë ose. Why? This is very important. Kjo është arsyeja, thotë, është shumë e rëndësishme. Nëse ky problem do të zgjidhesh, kam përshtypjen se basketbolli do të jetë më galopate përpara. If this problem was solved, he says, I have the impression that basketball would move forward much faster the level of competition if two practices were enacted a day. Yes, of course. Po, sigurisht. Of course, this is important. I say this is. I'm here 2 months. This is everything is have impossible 2 days, 2 practices a day. Everything is player who is free go and individual practice. What you very important.
Një gjëra shumë të rëndësishme, do, që çdo lojtar të stërvitet dy herë në ditë. Po jo gjithë ka mundësi, po është gjë shumë e rëndësishme. Sa orë janë të detyrueshme për një lojtar? Një javë stërvitje? How many hours does a player need to practice in a week? I say six and seven hour and is the best player who is the play and the first rank, but this is his good player is need and three and four every day. Lojtarët më të mirë, lojtarët më të mirë që janë elita stërviten 6 deri në 7 orë në ditë. Por një lojtar i mirë, normal, i duan të paktën 4 deri në 5 orë në ditë stërvitje. Treg. This is Bruno and say difficult and American basketball and Albanian basketball. Not I say this is very very difficult. Not only basketball, how I play. This is organization, everything. This is problem. Everything is good club. Is have program. Not only 1 year. This is 4 years. This is Bruno. He say how and working and this is college. Is have generation who is. Minimum 4 years. Fletët Bruno thot më parë që ndryshimi ka Shqipëria me Amerikën, është se në kolegje në Amerikë një program ose një ekip i mirë ka një program 4 vjeçar për t'i zhvilluar dhe për t'i rritur lojtarët. Mund t'jesh vit në parë aty thot dhe mund t'mos luash, po në rangun e 4 vjetëve kështu. Dhe unë mendoj thot që gjëja kryesore për ekipet këtu në Shqipëri është që mos kenë objektiva afat shkurtra, po të kenë një program afat gjatë ku ta konsolidojnë ekipin dhe në rangun e 4 viteve të shifen dhe frytet se çfarë arrin një ekip. What I think, sir, this is my team in Durres. This is team Durres is have big perspective and next years. I think in 2 and 3 years this is minimum, but I think maybe in this season very impossible everything. This is Durres is have champion in basketball. Unë mendoj që ekipi Durresit ka shumë, i TU-s ka shumë perspektivë dhe në 2 ose në 3 vjet, nëse vazhdohet me këtë ritëm, është e sigurt që do jetë kampion basketboll, por edhe këtë vit mendoj nuk është e pamundur që të shpallet me kampion. Jeni kënaqur me punën deri tanishme për dhe misterin? Are you happy with the work that has been done up to now by the you and the players? Yeah, very nice. Po, shumë. Very happy. Shumë i kënaqur. Konceptojnë lojnë misterit lojtarët? Do the players get your ideas and your tactics and... Yes. Is there a problem in start, first in language? The problem is barrier barriera gjuhës. Not understand everything and player and English. My English not is very good. I kuptojnë gjitha që them, edhe anglishtja ime nuk është është perfekte, thot, kërë që kjo është... Not much time and speak, but... Kjo është problemi, por... But I'm a coach who is everything and... Say how I'm doing, look and first and me. This is have a little medical problem, but is doing very important and everything player and look what you important what you doing. Por jam një trajner thot që momentin që është stërvitje e them lojtarit, pavarësisht se kam një kondicion mjekësor, i them lojtarit që më shifni mua se si të bëni ushtrimet, i demonstron aty që lojtarit i kuptojnë. I know and start is having problem and new philosophy, basketball, new practice, new everything is much working. Everything player thinks maybe is good, maybe is not, but is, this is moment I say why is good job, everything is player is now what you doing. Atë është një filozofi, një taktik dhe një mentalitet e një mënyrë e re e të luajturit basketbollit dhe në basë të gjithë lojtarët nuk janë dakord me çfarë them. Por, ama unë i them pse, i argumentoj pse kjo gjë është e mirë, do më thënë që ta bëni dhe të ndiqni këto variantë. Why I think and this team is everything the next match is play is better is better. Nga unë mendoj që nga ndeshja ndeshja ekipi përmirësohet dhe hecën për para, bën hapa ngjitet më shumë, do më thënë, niveli i lojës e ekipit. Niko, më mirë të punosh me një trajner tuaj, po me një trajner, le të themi, bandas shqiptarë. Jo, varet dhe nga eksperiencë që i ka trajneri, në mësën... Nuk është se kemi në i preferencë ose në qëka të tjelë. Se cili ka mentalitetin e vetë. Edhe shqiptari dhe i huaj, kështu që...
nuk është problem. Është shqiptar apo është i huaj. Mbase i huaj mund të ketë më shumë eksperjenca, ka punuar më shumë jashtë me lojtarë me cilësi më të mirë dhe diçka e tillë, po nuk kemi ndonjë preferencë këtu te kjo pjesë. Po jo Bruno. Unë, them drejtën, kam 5 vjetë që jam kthyer nga Amerika dhe mduket si viti i parë që kam bërë stërvitje tamam. Gjatë përveç një periudhe që isha në Prizren dhe gjysmën e javës isha në Shqipëri dhe gjysmën e javës tjetër e kaloja në Prizren që bëja stërvitje fort aty, domethënë, për shkak të punës dhe kjo. Mduket vetja sigur këtë muaj domethënë kam filluar stërvitje mbas 4 vjetësh, stërvitje tamam. Domethënë sepse nuk dua të shaj trajnerët e tjerë sepse edhe ata e ke parasysh të gjithë kanë kontribuar në një mënyrë apo një tjetër kanë kontribuar pozitivisht tek mua, por një stërvitje tamam për cilën ka nevojë lojtari, unë realisht kam 3 vjetë gjysmë, 4 vjetë pa bërë deri para një muaji. Nuk janë të zot në anë taktike? Jo, nuk është puna se nuk janë të zot në anë taktike, janë dhe shumë probleme tjera. Apo dhe marrëdhënia që ta krijoj me lojtarët? Jo, basketbolli si çdo gjë tjetër, me kalimin e kohës evolon. Në Shqipëri është problemi që pavarësisht se një gjë evolon, drejtuesi dhe njerëzit janë të njëjtë. Domethënë duhet të rifreskohen dhe trajnerët dhe të dalin trajnerë të ri, sepse këtu në Shqipëri është një mentalitet që pse ti lirojnë rrugën atij trajnerit të ri, pavarësisht se ai mund të jetë taktikisht ose mund të ketë një vizion tjetër për ta bërë diçka. Dhe është ky mentalitet edhe më modern. Dhe është ky mentalitet që mos t'i hapim rrugën atij dhe ta mbajmë këtë gjë kështu siç është. Dhe vetëm duke hapur rrugën dhe duke krijuar mund të ketë inovacion në sport, si në gjithë vendet e tjera. Mendoni Bruno se këtu më shumë duan ta pengojnë basketbollin apo ta zhvillojnë? Po mendoj, ajo kupola lart, ajo që është përgjegjësia. Mendoj që këtu shohin interesat e veta fatshkurtra dhe nuk shohin një interes afatgjatë që do ishte në benefit të gjithë basketbollit dhe gjithë sportit përgjithësi. Ky është mendimi im real. Sepse po ti kishin ato interesa që ti ishin më afatgjata, nuk do ishte kaq e vështirë si për qeverinë, si për disa bizneset që të miratojë një ligj sporti, dhe ato taksat ata bizneset mos i hapnin më shtetit, po të investonin sport, se do përfitonin dhe reklama dhe sporti do jeste përpara dhe kalamajt edhe fëmijët do dilnin nga rruga. Do kishin diçka. Që po të ishte dëshira dhe fokusi aty do ta bënin, siç po bëjnë shumë gjëra të tjera. Por nuk e kanë fokusin aty, kanë fokusin tek gjëra fatshkurtra dhe interesa fatshkurtra. Dhe duke qenë se e kam fokusin aty, sportin e LMN-jan, se fundja fundit, thonë, që do bëjnë 200 basketbolista ose sportista që mund t'jenë kampionat shqiptar. Po kjo e dënon në sport? Po kjo e dënon, po, ta thash, do më thonë, si që është për basketbol, është dhe për shumë aktivitet tjera. Sport dhe kjo është tradit që është kultivuar prej shumë vitesh, e? Është tradit e kultivuar, po momentin që këtu erdi një në 90 një pseudo-demokraci, se cili u fokusua se si të bënte më shumë lek dhe gjithë të aspekte sociale u lanë bazdore. Ndërkohë që në Amerikë kam përshtypje ndodhë krejtë e ndrysh. Në Amerikë sporti është mënyrë jetese. Kam fjallet të basketbol, se nuk po e marim Amerikë në që se ke jetua. E marim në gjitha sportet, si që po e marim dhe këtu në përgjithsi. Në Amerikë dhe kudo, se s'kemi nevoj të ikim në Amerikë, ikim në Kosovë. E dini që ekipet kosovare janë nivel shumë më të lartë. Ne kemi luajtur me ekipet kosovare gjithmonë për festën e 28-29 nëntorit, për festën e flamurit. Shkonim aty në Kosovë, luanin dhe pallati i sportit mbushej plot. Në një periudhë që luajshte këtu dhe vinin 50 veta maksimumi. Kjo është histori para 10 vjetësh kur sporti këtu nuk ishte ikur me kokë poshtë akoma. Është kultura sportive që njerëzit dhe rëndësia që japin sportit. Dhe këtu e kanë lënë vazhdore. Pse ndodhë si pas të kjo situatë, Kristi? Në përgjësi e kam fjallë, sepse... Po të gjemë fajtorët, ideja është që atë duhet të ketë një mbështetje edhe më të madhe. Ka munges investimin, si që theksoj dhe Bruno dhe profesori, dhe kjo e lë sportin mbrapa, sepse edhe në Kosovë, niveli talentëve është një lojë si këtu, por në diferencë nga këtu, në Kosovë ka shumë investime. Si që pam edhe në rastin e Sigal Prishtinës, që doli kampion në Balkan Ligë. Kjo është një rast konkret.
sepse edhe ato e filluan në një farë niveli dhe me investime gjatë viteve arritën aty ku janë sot. Ndërkohë që vetëm këtë vit edhe një sezon i shkuar, sepse më parë para ekipi i basketbollit të Uta për meshkujt ishte pothuajse i shkrirë dhe nuk ishte. Janë arritje qytetarë të cilët interesohen për t'u ndjekur në shkallë të pallatit sportit për gjatë ndeshjeve apo edhe gjatë ditëve të stërvitjeve. Për stërvitjeve mos pretendojmë shumë, por gjatë përballjeve, qoftë atyre decisive siç kemi këtë radhë me Vllaznin. Edhe gjatë stërvitjeve ka persona që vinë dhe interesohen në shkallë të pallatit sportit, por sidomos në ndeshje, duke pasur parasysh edhe vitin e kaluar, si vjet kanë ardhur në rritje, edhe për shkak të rritjes së kompeticionit, edhe për shkak të përmirësimit të ekipit, edhe për shkak të kundërshtarëve. Edhe besoj që në këtë ndeshje me Vllaznin, Pallati Sportit do të jetë më tepër i mbushur se herët e tjera, sepse është një sfidë e rëndësishme. Mjaft decisive dhe mjaft e rëndësishme për ecurinë e ekipit tonë apo jo. Ndërkohë, Bruno, si po pritet kjo përballje nga ana juaj? Tani unë për mendimin tim për ne si ekip në tërësisht është një ndeshje që nuk na ndryshon në vendodhjen e kampionatit. Është qartë, po. Por na duhet shumë për moral dhe për veten tonë. Sepse me krijimin e moralit edhe grupi, domethënë kur është morali mirë dhe grupi bashkohet shumë më shpejt dhe kur do të më tepër. Po, dhe kur shifen gjërat që shkojnë dhe lidhen me njëra tjetrën, atëherë ka dhe një dëshirë akoma më të madhe. Personalisht për sa i përket publikut, doja të bëja një thirrje. Unë kam luajtur në Durrës në 2005 për kupën e promocionit me ekipin kombëtar dhe pallati i sportit atëherë ka qenë plot. Kështu që Durrësi ka një kulturë sportive dhe do i bëra një thirrje tifozëve që të vinin sa më të shumtë në numër, ta mbështesin këtë ekip, sepse vërtet e meriton në fund-fundit pasi vërtet e meriton sepse realisht ka mundësi të shkëlqyer. Ka mundësi të shpallet kampion këtë vit. Dhe pse mos të jenë ata pjesëmarrës në këtë dhe ta krenojnë qytetin e tyre. Mister, ku i tremen një ekipit të Vllaznis? Cilat janë pikat e forta dhe të dobta të ekipit të shkodran? What are the strong and weak points of Vllaznia team? What is to be feared from them? I think since first is much player is good is have this is Albanian situation. Ka shumë lojtarë të mirë, domethënë në këtë moment në Shqipëri e ekipit. But this is moment not is much interesting who what is good. Po në këtë moment nuk është jam shumë interesuar, domethënë kush janë lojtarë të mirë aty apo jo. And me is much things what is not is good. Unë po mendoj çfarë dobësish kanë më shumë. And even this is what not is good is court. Nëse nuk bëjmë të bëjmë publike, nuk i bëjmë, do të marrë masë. This is what is bad and court and my teams is and relation and go and is better for win. Disavantajet që kanë ata është luajnë jashtë fushës tyre dhe marrëdhënia që ekipi im ka krijuar me njëri tjetrin që janë të mbledhur, domethënë janë të etur për fitore. Pra ka një frymë tjetër në skuadrën tuaj tani. There's another breath of fresh air in the team now. Another climate. Më konsoliduar shpirtërisht. As far as coming together. I say this is I think this is problem and Vllaznia problem is how much player. But only five players play and problemi më i madh që mendoj unë që ka Vllaznia është ka shumë lojtar, por vetëm 5 lojtar luajnë lojë. Kështu që krijon dhe probleme me njëri tjetrin po tashmë. After lose the cup and Shkodër? Pasi humbën kupën në Shkodër. And lose the match in Kamze and home. Pastaj humbën dhe ndeshin me Kamze në shpinë e tyre. This is everything and player thinks and why not and play. Pastaj lojtarët filluan të ankoheshin pse s'po luaj unë, pse s'po luaj unë. I am better not in player who is here and par court. Thinks and player and Shkodër. Unë jam më mirë, e di më mirë këtë punë, jam më mirë, domethënë që ti bëj lojtarë dhe mi mos ta mendoj këtë gjë. He thinks this is not his have thing. Today. Dhe mendoj që tani për tani ata nuk janë ekip. This is bad. Kjo është gjë e keqe, thotë
për ata. Pra do të kemi një tjetër frymë në skuadër. Ku secili prej lojtarëve të ndjehet i rëndësishëm apo jo? Jo, ka amerikani një shprehje që thotë një zinxhir është po aq i fortë sa unaza më e dobët. Në momentin që kputet ajo unaza e fundit që është më e dobta, kputet gjithë zinxhiri. Kështu që edhe një ekip ashtu duhet jetë, po që edhe një gjithë ekipi i fortë nuk ka, domethënë, mundësi që të kputet zinxhiri. Cila është skuadra më e fortë në kampionatin tonë? Për mendimin tim, më e fortë... Në cilën jeni përballë? Për mendimin tim, si grup, persona që mund t'i hapin problemet gjithë ekipëve në kampionat shqiptar, jemi ne, domethënë, për momentin. Po si frym ekipi që janë të mbledhur është ekipi Kamzës, sepse unë vinë nga i ekip. Po, përmash. Ju keni ardhur vetëm për gjatë pjesës, po, pjesës së dytë të sezonit. E di shumë mirë mënyrën se si mendojmë me njëri tjetrin dhe se si është fryma e ekipit aty që është shumë e mirë. Nuk mendoj që përfshirjen e asnjë nga ekipet në kampionat shqiptar tani nuk e ka frymën e bashkëpunimit siç e kanë ata. Ne po arrim aty, domethënë me kalimin në ndeshje me ndeshje si po vëmë gur mbas guri, po arrim dhe ne aty, po që për momentin ai është ekipi që duhet të vërejtur me kujdes sepse ka frymën ekipore shumë mirë. Edhe të merret shembull në formë, po, sepse edhe të merret shembull. Janë duke bërë mirë, po, në basketbollin shqiptar. Po. Po për ju, Niko? Ekipi më i fortë. Ekipi më i fortë se ti ke luajtur për gjatë gjithë sezonit me Teutën, no, apo? Tash për këtë moment besoj se ekipi jon po arrin të bëhet ekipi më i fortë. Avash me kalimin e kohës. Tash Bruno njeh më mirë ekipet. Se ka qenë në për ekipe tjera këtu në Shqipëri, unë më thënë për mu sezoni pare këtu me Teutën, po Kamza besoj se është më lidhur nga gjitha këto tjera. Vllaznia ka probleme edhe Tirana. Edhe mund të fitohet kundra tyre, apo ja? Po, edhe me Kamzën në mund të fitohet. Po, aty ishë edhe ideja e pyetjes, cilë skuadrë është qikë më e vështira për ju. Më e vështira besoj se është Kamza. Në cilë i përballë për gjatë fazës së parë të dytë. Më e vështira besoj se është Kamza. Po, jemi me nivel jemi aty. Aty me ato. Në të njëjtin nivel. Besoj se jemi në njëjtin nivel. Për sa i përket pjesës së parë dhe lojtarëve që fillojnë lojën dhe lojtarët që hyjnë lojë, domethënë 8 lojtarët që përmendi Nikola, besoj që nga ekipet jemi më të kompletuar si gjithë për role. Më kontingent për role dhe pozicione 8 lojtarët e parë. E ke parasysh? Dhe edhe fryma tani që po krijohet me njëri tjetrin është gjë shumë e mirë. Po, është e vërtet që ekipet ka disa ekipe, domethënë siç ka Vllaznia që ka 2-5 të parë, domethënë çfarë do lloj ndryshimi të bësh, domethënë nuk është se do kishte një diferencë të madhe, duke qenë se ka shumë lojtar. Është ajo është dhe e mirë dhe e keq për ata njëkohësisht, sepse krijon rivalitet dhe po ne kemi atë konkurrencë në ekipin e Teutës këtu. Tani edhe ne kemi konkurrenca është mirë, fakt. Konkurrenca është gjë shumë e mirë, biles unë dhe Niko ditë për ditë stërvitje vetëm shtyhemi. Se nuk zihemi me njëri tjetrin, po... Ka fakte, besoj, ka fakte. Ja, sa të se kam bërë në shqirë zotit, se të ndihesha në fajtë për staj. Po, është diçka e mirë, do më thënë, sepse edhe shokve të ekipit, në base flasim pak dhe më shumë se ç'duhet me njëri tjetrin, nuk është punët... Tjeni edhe më shok, le temi. Po, tjeni edhe më shok, po... Ai rivalitetin baron aty në fushë. Momentin që del nga fusha, normalisht që je shok gjithë. Po, në fushë nuk duhet ketë shok, duhet ketë rivalitet. Prandaj edhe sporti. Edhe ju, Kris, ndani të njëtën me ndihë, ka përshtimin nga. Si që dhe kësaj dhe Bruno dhe Niko, mendoj se Kamza dhe tani e ka të reguar, me që është edhe në vend të parë, që është ekipi me kompletuar. Po, është vend të parë me 22 pikë, më fatër se po të presë të lezojt të tabelën për edhe për teleshikusit. Në fakt, kryeson Kamza me 22 pikë, Tirana në vendin e dytë me 21 pikë, e ndjekur në Vllaznia me të njëtat pikë, pra me 21 pikë. Me pikë barabarta, Teuta në vendin e 4 me 17 pikë, Kamurtari në vendin e 5 me 15 pikë dhe në vendin e fundit në tabelës klasifikimit ndodhet Partizani me 12 pikë. Partizani është ekipi më i dobët ka përshtypjen e kampionatit. Kjo pa në nivelin edhe me Flamurtarin javën e parë ju arritët Niko të fitoni të bindshëm apo jo? Po. Po edhe me Flamurtarin i luajtëm tash këtë radhë. Do të thonë nuk është se u munduam aq shumë që të arrishim deri në fitore. Nuk mundet të përballonte Flamurtari apo gjetat mënyrat për ta ekzekutuar shpejt lojën. Ne jemi të përgatitur, domethënë për një ekip si Flamurtari
ta ekzekutojmë shpejt e shpejt, si the. Kështu që nuk ishte problem për ne kjo pjesë. Kjo ju dha mundësi për të përgatitur Bruno dhe për ndeshjen me Vllazni, për mos harxuar shumë energji apo ja. Nuk është puna sepse nuk mund ta vësh ekipin e Flamurtarit, nuk është në të njëjtin nivel basketbolli si ekipi i Vllaznisë. Por gjëja e mirë që vure të ndeshja e Flamurtarit është që pavarësisht aktivizimit të gjithë lojtarëve ose 95% lojtarëve, nuk kishte rënë në nivel i lojës. Domethënë, pesja e parë me pesjen e dytë vazhdoi rritja e lojës dhe shënimi pikëve dhe mbrojtja në të njëjtin nivel. Domethënë u aktivizuan pothuajse të gjithë lojtarët dhe niveli i lojës mbeti konstant dhe kjo është gjë për të vlerësuar. Kjo është gjë shumë e mirë për një ekip basketbolli. Tregon edhe punën që kemi. Tregon punën që ju keni bërë deri në këtë moment impenjimet. Misteri, ju keni luatur për skuadrën kombëtare të Serbisë, kam përshtypjen apo jo? So you played in the national team of Serbia, Yugoslavia. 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 Keni qenë ndër lojtarët më të mirë pasaj kohë. You were one of the best players of that time. Yeah. Cila është skuadra me të cilën je ndier më mirë? What is the team that you played for in which you felt the best? Sepse Jugoslavia në ato vite ka qenë ndër arkat e futbollit e basketbollit. Jugoslavia in that time was the top. Po të gjitha disiplinave, yeah, po basketbollit, futbollit, të gjitha disiplinave. Many disciplines as well, soccer. Yes. Yugoslavia is much like sport, everything and people, everything and is much public, is much everything in sports and handball, basketball, football. Jugoslavi i pëlqente shumë basketbolli, futbolli, të gjitha sportet, domethënë ishin të apasionuar. This is Albanian is very important and like sport and go money and sport go and not only money for life or practice for everything. This is problem and football, not only basketball, football, everything in sports. And children is going sports. No, do go in street, go no go and droga, alcohol and second and... Ashtë, kjo është dhe gjë shumë rëndësishme për Shqiprinë që shqiptarët e pëlqejnë sportin, po duhet më shumë lek në sport, në mënyrë që fëmijët mos ikin dhe të marrin vese si droga ose alkoli ose vese tjera, po të rinë dhe të merren me sportin. You have chance to go and up. Ka shanse shumë që të rritë sportin në Shqipëri. Albanian people who is like and fight. Sepse populli shqiptar thot ka dëshirë të luftojë domethënë për diçka më të mirë, për të përmirësuar. Like and working, like and job, like and go up, but is give chance. I pëlqen shumë kjo dhe ka këtë dëshirë dhe këtë shpirt luftarak thot, po duhet i jepet mundësia. Misteri ka shëtitur në shumë skuadrat e Europës dhe skuadra për nivellet lartë. Cila ka qenë skuadra më mirë si pas ti, ku është ndjerë më rahat dhe ka punuar më mirë? You said you played all over the Europe and all over the world. What is the team that you felt most comfortable with and best with that you played for? I say everything what you I talk this is moment I say how and is go is better but this I know how but is Albanian specific no he's not talking about Albania he's talking about the teams that you played for yes but Yugoslavia have tradition është Jugoslavia sepse kishte traditën everything and children and go and play basketball. Gjithçka që ke fëmijët e vegjël lunin basketball, kështu që aty ndiheshe. Kishte akademi le të themi. Kishte akademi, I say and after I say everything is have program. Ka programin. Who is have program is have big rezultat. Not is have program working only tomorrow and tomorrow not Kush ka program, thot ka dhe rezultate. Kush nuk ka program, thot sa dojë që të punoj, nuk ka ku dhe dhe më të zesë. No, only po punoj. Basketball filozofi, filozofi in life. Filozofi në jetë. Jo vetëm basketball. This is problem, I say, what is problem Albanian and say everything and start. You after and say history very important. Gjithçka është matet nga fillimi, thotë, sepse pastaj historia është shumë e rëndësishme. What I say, this is problem in Albania. Tirana
is have gym, who is older, how much years? Për shumë në Tiran, thot ka një palestër, thot që kush e di sa vjetër është. What say? Që ti themi? Not only basketball. The music, concert, politik, everything, what you need, and big gym, new gym. Janë koncept përgjithshme, thot që i shtohen gjithë politikës, i shtohen... I know, it's problem and money, is everything and life, but it's very important, is go step and step. This is program. Duhet hecim, hap pasapi, thot, unë e di që ka probleme, thot, po duhet në bërë gjyra ta, hap pasapi, mos lijen më njën, dhe kjo është problemi që lijen më njën. Faleminderit, mister. Thank you, coach. Thank Niko, nëse kështë diçka për shtuar? Asë gjë, vetëm të shtunëm, në orën 6, jenë gjitha ty, në mbështesin. Bëshkojnë thirjes Nikos. I bëni tire tifozve, apo? Po, po. Tire ju bëmë ne në përmjet ekranit të Adrianeti që t'jen të shumë dhe të mbështesin skuadrën e tyre të zemrës në palatin e sportit Ramazan Njala të Durrësit. Edhe ju, Kristi, kishit të njëjtë kërkesë kam përshtypur. Po, doja të thoj gjithë teleshikuesit që të vinin të na mbështesin në orën 6 të shtunën dhe shpresojmë t'ju kënaqim me një paraqitje të mirë. Le shpresojmë edhe ne kështu. Tu i ka ardhur fundi emisionit tonë të nderuar teleshikues, duke ju falendëruar për vëmendjen, bashkë miru pafshim.